Hunger prep mo tayo. Ang problema, ito yung Nej, det är rätt. Ajdem, du måste ha nytt stjärn i fattning. Ja. Ja. Då blir det i skjuti. Ja, det är jag. Si? Då blir det i skjuti. Ja, det är jag. No, hajde. Hajde, hajde. Ajdem, mokse? Ja. Hajde, bryfa. Okej. Okej, më pëlqen kjo. Ti marrë më kohë, s'u se kam bënë herë. Do më bë, po se bëjmë dot këtu, se jemi në Durrës që ka rrorë shumë. Ja, të futemi të themi. Unë do hidha, shu. Okej, hajde. 1, 2, 3. Jo, unë do të kam pas gura. Ne të shkojmë. Po të shkojmë. Ja, për sot. Hajde. Hajde, ditë e halau. Ta një fillon momenti më i vështirë. E. A e mandu të? Po, po. Se kemi harcu pa. Now I'm going to get the air. Come, come, what? Oh, oh, oh. Fuck you, you're something at the moment. Go, bra. We'll take a 5 year at it. Go, go, go. Go on, senior, you could have a 5 year at that, yeah? Creep. Ja, ta që do bëj kur të qenë një të qenë. Dhe do bëj një dush të gjatë. Të gjatë, o mund. Një që nga kanë fitë të bjës ka dhjimë, në të? Se ti kush, kush i dhe i zemër mirë. A, se unë po ullëm, jo, po ullëm. A, dite. Sim, vou tu.
Këtu jemi bë, këtu kemi guzhinën, këtu kemi dhomën, këtu kemi toaletin. Okej. Një pak të nga kanë cilë. Ta shetë, në i përgjurë të në Helenës. Të përgjë një sekundë të ngrofem i pak. I qa halli kam, duhet të rrim pak këtu, se duhet të më thajnë flokët. Vendu se mikrofonën? Pa, pa, pa. Super. Të mund të rrim e pak të të një mësua në bënë si robë i shpisë. Të mëmë, të strijet pa mikrofonë. Huasa u knaqa. Pa zonë. Kështë më nevojë. Dhe të ullësh në të? Ullësh e mështë të tanë më mirë. Ku? Ose këthej në me shpi? Jo, më jo. Jo, se vetëm pak sa të marri qik vetën. Se këshu është, kur do në të lashë në detë. Në përëndim. A nejë, se u knashëm. E pisa bukur ishte qëllë? Ue, super. Ajo e kusë. Super tonë. Ma veronat. Ha, ishi e po, bravo. Unë kam gjërat aty brënda të... Duhet të ndrohem i pak. Po, dhe unë të ashtë duhet mu vesh pak trash, mështë në mardhif. Po, me kostumin më që kemi, jemi bë live në tur dhe pak po mbaron. Po mbaron, eh? Po. Iku. Si ke bë ditët? I kam bë dit. Kjo është dita e tret. Kur erdhëm ne? Po, dita e tret. Ua, dhe pak po mbarojmë buçka. Po mbarojmë. Këtë... Aventurën tonë në Arameras. Qa do të mungoj më shumë nga këtu? Nga këtu? Me gjithë jo, mos më të përgjithë se do bëjmë podcaste. Okay. Do bëjmë podcaste. Ishte pytje... Ishte pytje podcaste. Para të.